shkruan me robaze. Sali Berisha sot ka kuptuar se partia e tij nuk funksionon, ka kuptuar se sanksionet dhe grupseksionet nuk nxjerrin dot as komisione përzgjedhje, se nuk kanë orator dhe mbi të gjitha nuk janë aktiv. Atë që ai e quan mbledhje të Këshillit Kombëtar, ai e gjeti këtë si një arsye të fortë dhe për shtyrjen e protestave, të cilat do të përgatiten në të ardhmen. Nuk dihet nëse protestat do të forcojnë partinë apo forcimi i partisë do sjell protestat, por kjo do shihet në ditët në vijim. Ajo që u duk sot qartë pavarësisht kritikave të Berishës, është se partia në bazë është në harmoni të plotë me partinë në qendër. Do të isha shumë i çuditur sikur sanksionet të funksiononin, grupseksionet të bënin zgjedhje dhe pretendim ekstrem që ata të mendojnë edhe për komisioner apo fitore në zgjedhje. Nëse i jep një sy asaj se si Berisha ka ndërtuar leadershipin e ri të Foltorës, e kupton shumë mirë se ka vepruar si këto sanksionet që akuzon vet. Fjala vjen, ai akuzon ata pse nuk përfshin mjekët, inxhinierët apo shoqërinë civile që është aktive dhe artikulon probleme. Po pse ta bëjnë atë? Tuzon vendet në seksion. Derisa Sali Berisha mjek quan Flamur Nokën dhe inxhinierin Edi Palokën, pse të mos bëjnë kështu dhe seksionet? Berisha i akuzon seksionet e partisë se nuk kanë debat dhe dialog mes antarëve. Po pse ta bëjnë këtë? Që të përjashtoj kryetari seksionit nga partia? Ja, ata shikojnë Sali Berishën që dialog quan ato që bën me njerëz me devijime mendore, që i mblidhen në takime në qytete, kurse në kryesinë që ka zgjedhur për të qeverisur, as duar trokitje nuk mund të ketë pa leje. Berisha i akuzon seksionet e partisë se mund të dëmtojnë imazhin, duke mos u ripërtërir dhe duke mos pasur reputacion në blok, në lagje apo në fshat, por çfarë të bëjnë seksionet kur shikojnë Berishën që ka mbledhur rrotull ti në krye të Foltores, njerëz që as Berisha vet nuk ua di emrin? Seksionet e partia e Berishës në bazë janë në harmoni të plot me Berishën në qendër. Ata e imitojnë Berishën në çdo detaj, në çdo sjellje dhe në çdo akt të tij si uzurpator pushteti. Nuk mund të kesh asnjë vërejtje për sjelljen e tyre në raport me Berishën. Premtimet e Berishës për zgjedhje, për votë lirë, për rotacion, u zëvendësuan me tezat për votë simpatizantësh, pra votime jo legjitime, që të ilustrojnë skemat e pushtetit të tij. Kjo nuk është e keqe për të mbajtur përjetësisht PD-n peng, mirë ka menduar. Edhe seksionet janë dakord. Ai është babai i partisë dhe babai udhëheq me shembuj, nuk udhëheq me fjalë. Po mirë shikojnë çfarë bën babai dhe jo çfarë thot ai. Ai e di që nuk fiton dot dhe thjesht përgatit alibin e humbjes, t'ua lërë antarëve në bazë. Nuk e ka menduar keq. As ata nuk mërziten se s'ka kusht i heq nga ajo detyrë që nuk ua ka dhënë askush. Ata janë aty vetëm për të justifikuar një tufë të njerëzve që rrethojnë Berishën si bodyguard, me që e kanë zënë hallet në pleqëri. Të tjerat janë justifikime. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.